I madhi Zot pasi flet shkurtimisht për të gjithë pejgamberët dhe tregon vuajtjet e tyre me popujt e vet për të ngushëlluar pejgamberin ton, urdhëron e thot: Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum men kellem Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhi al-Qudus, wa law sha'a Allahu ma qatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar, wa law sha'a Allahu ma qatalu, walakin Allahu yaf'alu ma yurid. Disa nga këta pejgamberi kemi lartësuar mbi disa të tjerë, me disa prej tyre ka folur Zoti dhe e ka lartësuar shkallën e disave, ne i dhami saj të birit të Merjemes, mrekulli të dukshme dhe kemi forcuar atë me shpirtin e shenjtë, sikur të dëshironte Zoti njerëzit që erdhën pas pejgamberve nuk do të vriteshin sepse atyre u erdhën mrekullitë e dukshme, por ata bën konflikt, disa prej tyre besuan dhe disa të tjerë mohuan, u bën qafir, sikur të donte Zoti ata nuk do të kishin rënë në konflikt sa të vriteshin, por Allahu bën atë që dëshiron vet. Shpjegime: Tilke rusul. Këta pejgamber, që janë përmendur qysh në fillimin e kësaj sureje si Ibrahimi, Ismaili, Ishaku, Jakubi, Musai, Daudi e të tjerë, ose këta pejgamber që di ti, o i dashurim, ose të gjithë këta pejgamber, faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Disa i kemi lartësuar mbi disa të tjerë. Megjithse nga shkalla e profetësisë ata janë të barabartë, secili prej tyre ka disa virtyte të posaçme dhe për arsye të atyre virtyteve disa prej tyre janë lartësuar mbi disa të tjerë. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Me disa prej tyre ka folur Zoti si me Musa alayhi salam dhe ka lartësuar shkallën e disave si shkallën e pejgamberit tonë ose të Ibrahimit ose të Idrizit ose të atyre që janë të vendosurit ulul azm. Fahri razi thot se ai që i është lartësuar grada është për pejgamberin ton, sepse ai ka ardhur mëshirë për të gjitha botët, emri i tij në fjalën e dëshmisë, shehadetit, është i puqur me emrin e Zotit, mrekullia e tij është deri ditën e kiametit, feja me cilën ai erdhi, anuloi të gjitha fetë të mëparshme, profecia e tij është e përgjithshme, nuk është vetëm për një komb, por për të gjitha kombet, madje edhe për gjindët, ai mishëron në veten e tij moralet e larta të gjithë pejgamberve, prandaj nuk ka asnjë dyshim se ai është më i virtytshmi i të gjithë pejgamberëve. Mos përmendja e emrit të Muhamedit në këtë ajet është për të rritur atij famën më shumë. Kjo do thotë se nuk është nevoja të përmendet emri i tij, sepse bota mbarë di që ai është më i virtytshëm se të tjerët. O Atayna Isa ibn Maryam. Ne i dhami saj të birit të Merjemes mrekullitë të dukshme dhe kemi forcuar atë me shpirtin e shenjtë. Zoti, duke e përmendur të madhin Isa në radhën e pejgamberve, hedh poshtë dogmën e të krishterëve të cilët besojnë se ai është Zot, hedh poshtë edhe dogmën e çifutëve që duan të apostrojnë atë dhe u thot atyre: Ne i dhami saj të birit të Merjemes mrekullitë të dukshme. Pra thënjet e jehudimve kundër Isait me të vërtetë janë shpifje. Shpirti shenjt, Ruhul Kudus, është për Gjibril Eminin, sepse i madhi Isa është forcuar me atë, qysh në fillim të jetës së vet. Gjibrili e frymëtoi Isa në barkun e së ëmës, a i e ruan të kur doherë prej armiqve dhe a i e shpëtoi më në fund kur deshën të avarnin. Walau sha'a Allahu ma qatala alladhina, sikur të dëshironte Zoti njerëzit që erdhën pas pejgamberëve, nuk do të vriteshin sepse atyre u erdhën mrekullitë e dukshme, por ata bën konflikt. Disa prej tyre besuan dhe disa të tjerë mohuan, u bën qafir. Kuptimi, sikur të donte Zoti që njerëzit të mos binin në konflikt, nuk do të bënin konflikt dhe kështu nuk do të vriteshin me njëri tjetrin, por me dëshirën e tyre, pa i shtrënguar kurkush, disa pëlqyen besimin dhe disa mohimin, kështu lindi konflikti në mes tyre dhe u vran. Walau sha'a Allahu ma qatalu, sikur të donte Zoti ata nuk do të kishin rënë në konflikt sa me u vra, por Allahu bën atë që dëshiron vet dhe Zoti nuk përgjigjet për punët e veta sepse çdo gjë ai e bën në pronën e vet, askush nuk ka të drejtë i thot pse e bëre kështu. Ky ajet tregon si gjërat ndodhin me caktimin e Allahut sipas dijes dhe dëshirës së Zotit. Ajeti i mësipërm është edhe për ngushëllim për pejgamberin ton, që do të thotë se konflikti që ngjet në popullin tënd ka ngjarë ndër të gjithë popujt e kaluar, prandaj nuk duhet të hidhërohesh aq shumë për mosbesimin e disa njerëzve, sepse Zoti i ka lënë njerëzit të lirë nëse ata duan besojnë për të mirën e vet, nëse nuk duan nuk besojnë për të zezën e vet. Zoti me madhërinë e vetë pasi urdhëroi për luftë që e bën njeriu të flijojë edhe jetën, të cilën ai e do aq shumë, dhe për të urdhëruar edhe shpenzimin e pasurisë, e cila për njeriu është në shkallën e dytë të gjërave që ai dëshiron, urdhëron e thotë:
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. O ju që keni besuar shpenzoni, jepni zekat nga i ushqim që ne ju kemi dhënë para se të vijë një ditë, në të cilën nuk ka më shitblerje, nuk ka as miqësi të thjesht, nuk ka as ndërmjetësim shefaat, mohuesit janë të vetmit mizor. Shpjegime. Urdhri për shpenzimin e një pjese të pasurisë është për dhënien e zekatit. Mos dhënia e zekatit është vepër e mohuesve, për të cilët thuhet në fundin e ajetit mohuesit janë të vetmit mizor. Por Fahri Razi u thotë se urdhri i dhënë besimtarve për shpenzimin e një pjese të pasurisë përfshin edhe zekatin edhe sadakat e tjera, ndër të cilat hyn edhe ndihma që bëhet për luftën. Sipas këtij interpretimi, kuptimi i ajetit është: o ju që keni besuar, mundohuni të fitoni thawabin ahiretit në dynja, duke shpenzuar një pjesë prej atij ushqimi që ju kemi dhënë neve, sepse pas vdekjes atje në ahiret nuk ka më tregti dhe as miqësi të thjesht për të ndihmuar njëri tjetrin që të shpëtoni prej ndëshkimit. Atje nuk ka as shefaat pa lejen e Zotit. Të dëmtuar janë vetëm ata që nuk japin zekat, sadaka e të tjera, sepse ata mohojnë ahiretin. Fjala hulle, që u shpjegua me frazën, që u dha me frazën miqësi e thjesht, do të thotë dashuri e madhe. Në fushën e mahsherit, me qenë se çdo njeri ka hallet e veta, dashuria që kanë pasur njerëzit në mes tyre harohet fare dhe gjithkush ka hallin të shpëtoj kokën e tij e nuk ka se si të pyes për hallin e të tjerëve. Në këtë ajet thuhet se në ahiret nuk ka as shefat, por në ajetet të tjera dhe në fjalët e shenjta të pejgamberit është treguar në mënyrë të prerë se në ahiret do të bëjnë shefat pejgamberët dhe njerëzit e mirë. Pra merret vesh se mos pasje shefat atje është për mohuesit. Pra s'ka shefat për mohuesit, por ka për besimtarët, kështu që nuk ka kontradikt mes ajeteve. Bejzavi u thotë se mohuesit në këtë ajet mund të jetë më tepër për ata që nuk ndajnë zekatin, sepse ata duke mos e dhënë zekatin dëmtojnë veten dhe të varfrit. Kështu është thënë mohues për të theksuar se mos të dhënia e zekatit është zakoni qafirve dhe sa i që nuk e ndan zekatin do të ndëshkohet me një ndëshkim shumë të rëndë. Sipas këtij interpretimi, fjala qafir është përdorur në kuptimin origjinal mohues dhe bukshkelës.